Zoti Kryeminister, faleminderit që e mblodhët këtë takim. Pra, e mirë pritëm mundësin që të dëgjojmë planet tue, se si do të bënë një rindërtimin pas tragjedis, pas tërmetit të nëntorit të vitet të shkuar. Ne jemi shumë të lumtur, shtetet bashkuara janë shumë të lumtura në fakt që ka qënë pjesë e konferences të donatorve të organizuar nga Bashkimi Europian. Rezultatet e jashtëzakonshme kësaj konference përbëjnë jo vetëm një shprehje të solidaritetit me popullin shqiptar, por përbëjnë dhe një investim simbolik dhe real për Shqipërinë. Kështu që është kënaqësi për ne që po shikojmë që ju po organizoheni brenda vetit për të realizuar atë çfarë juve that që është që duhet të jetë një proces transparent, logaritënës dhe të jetë rezultativ. Por ne si Shtetet Bashkuara është hera e parë për ne që kemi qëndruar pranë në një moment të vështirë, por nuk do jetë në fakt rasti i fundit. Do të vazhdojmë të jemi përkrah jush, do të ofrojmë ndihmën teknike që mund t'ju nevojitet për të siguruar që donacionet nga vendet ndryshme nga gjithë bota, përfshirë dhe donacionet tona, pra do të shpenzojnë në mënyrë të duhur në përfitim të qytetarëve shqiptarë.